Cila është ajo lutje që themi kur një person është i smur dhe vendosim dorën në vendin ku ka dhimbje dhe thumë këtë lutje 7 herë. Është një lutje që nga ka mësu pejgamberi alayhis salam. Thotë kush ka dhimbje e vendos dorën e ti djathtë në vendin ku është dhimbja me bismillah, bismillah. 3 herë, pra thumë bismillah, bismillah, bismillah. Pasaj bën duanë me poshtme. Cila është duaja? A'udhu bi kelimatillahi ta a'udhu bi izzatillahi wa kudretihi min sharri ma ajid wa uhadhir. A'udhu bi izzatillahi wa kudretihi min sharri ma ajid wa uhadhir. A'udhu bi izzatillahi wa kudretihi min sharri ma ajid wa uhadhir. 7 herë. Thot pejgamberi alayhis salam, kush e bën këtë dua në këtë formë, Allahu do t'i largojë sëmundjen që ka në atë vend. Çfarë duhet? Duhet vetëm besimi i madh në atë moment kur e bën duan. Ti je i sigurt që kjo ka për të ndodh. A mund ta bësh duan? Inshallah po ndodh, inshallah. Hajt. Bismillah, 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 Allahu bizet largot. Nëse ti nuk ke besim në këtë lutje, ti je i sigurt që kjo lutje është ka për ta bërë punën e vet. Ose si shta pejgamberi alayhis salam, ku shkon tek një smur që nuk e ka këtë smundje, smundjen e vdekjes. Që nuk e ka këtë smundje, smundje vdekje. Dhe thot 7 herë, es elullah el adhim, rabb el arsh el adhim, en jeshfijek, es elullah el adhim, rabb el arsh el adhim, en jeshfijek, es elullah el adhim, rabb el arsh el adhim, en jeshfijek, es elullah el adhim, rabb el arsh el adhim, en jeshfijek. Qofse thot, thot, këtë dua 7 herë, Zoti ka për të shëru. Vetëm nësë është smundje vdekje. Pra janë ca gjëra që kanë nevojë për siguri të madhe në zemër. Kur njeriu ka siguri në zemër, normalisht ajo jep efektin e vet.